Përshëndetje të dashur ndjekës dhe mirë se vini në podcastin ton të radhës Rishtazi. Sot të ftuar këtu në studio kam ftuar zotin Bajram Rexhepi, i cili është kryetari i degës së BDI-s në Tetov, por dhe antar i kryesisë qendrore. Dhe në fakt arsyeja e ftesës për ta bërë këtë bisedë është një protestë që do duhet të organizohet të shtunën rreth sigurisht që ju e ndiqni situatës që ka të bëjë me gjykatën kushtetuese dhe me emërtimin e rrugëve në Tetov. Por pa diskutim me zotin Rexhepi do të diskutojmë edhe çështjet e tjera, si ajo e fundit që ka dalë që ka të bëjë me një situatë të papritur ndoshta të ndalimit të disa zyrtarëve shqiptar këtu nga Maqedonia e Veriut në Shqipëri. Por fillimisht faleminderit që je pjesë e këtij podcasti zoti Rexhepi. Edhe unë ju falenderoj për ftesën. Ja, e thash në fakt do duhesh të diskutojmë për protestën, në fakt strukturimin e BDI-s, disa qëndrime të BDI-s, por ndodhen edhe disa zhvillime të tjera të cilat nuk mundet mos t'i adresojmë. Prandaj që në fillim dua t'ju pyes për një reagim se si e shikoni këtë fakt që nuk ka ndodhur ndonjëherë që zyrtar, pavarësisht të kujt partie, por zyrtar shqiptar të Maqedonisë së Veriut të ndalohen të hyjnë në Shqipëri. Po tani përderisa nuk kemi një njoftim zyrtar të Tiranës për këtë rast, për këtë çështje, do doja që mos të hyjmë në detaje dhe të komentojmë përderisa të shohim se çfarë ka ndodhur, se nuk e dim backgroundin asaj. Po, dhe kjo që flitet regjistrohet, për sa kohë është regjistruar, nuk kemi një informacion që të themi do të transmetohet më vonë në mbrëmje, por kjo është ideja. Po, ajo që dyshoheshte, që përfliteshte, që kishte shumë informacione, po edhe fakte, ishte se zyrtarët e lartë të Vlenit kanë qenë të përfshirë në organizimin e protestave në Tiranë dhe kanë organizuar njerëz nga Maqedonia e Veriut që të marrin pjesë në këto protesta. Nëse ky është backgroundi apo kjo është arsyeja, që nuk e dim, duhet të presim një njoftim zyrtar, atëherë ky është një mëkat jashtëzakonisht shumë i madh të cilin nuk e di, edhe lumi nuk e lan, sepse para mendoni Nazim, ne kemi patur një protestë për një vendim skandalos fyjes ndaj shqiptarëve të gjykatës kushtetuese, edhe dolëm të protestonim në Tetov. Këto zyrtarët e Vlenit u munduan me gjithçka që mundën ta sabotojnë këtë protestë. As edhe një fjalë të vetme nuk e thanë si ndjen të ofenduar nga ky vendim i gjykatës kushtetuese, edhe si ta zgjidhim këtë problem. Ju ofruam një zgjidhje, e sabotuan me gjithçka që patën, edhe tani shkojnë protestojnë në Tiranë që t'i bëjnë dëm zhvillimit shqiptar, që t'i bëjnë dëm turizmit shqiptar. Këtu zoti Rexhepi, megjithatë, për të shprehur një revolt, një reagim, nuk mendoj që nuk është demokratike. Pse nuk do duhet një shqiptar, qoftë edhe jashtë kufive të Shqipërisë, të mos reagojë, të mos protestojë? E kemi thënë edhe publikisht shumë herë, Nazim, është një drejtë elementare çdo qytetari që të protestojë. Ato në Shqipëri kanë halle të shumta, si një sistem që ka qenë në transformim e sipër, me gjithë ato mangësi, me gjithë ato probleme që shoqërohet, edhe është e kuptueshme që të protestojnë njerëzit e Shqipërisë. Edhe është një drejtë absolutisht legjitime. Por protesta kur organizohet, njerëz të dërgohen nga Maqedonia që nuk kanë asnjë lidhje me atë sistem atjeshëm, edhe është krejtësisht politike, është krye kput që dëmtohet qeveria shqiptare. Dini se për shembull çfarë zhvillimi të hovshëm, nëse para 30 vite Shqipëria ka qenë bruto prodhimi ka qenë sa gjysmë e Maqedonisë së Veriut, sot është sa 2 fishi i Maqedonisë së Veriut, janë në prag të antarësimit të Bashkimit Evropian dhe këtu krijohet një dyshim shumë i madh se çfarë qëllimi kanë këta njerëz që shkojnë prej Maqedonia, organizojnë njerëz prej Maqedonisë që ta dëmtojnë turizmin shqiptar, sepse ka qenë baza e atij zhvillimit hovshëm ekonomik që ka pas Shqipëria. Po për shembull, ja, aty në anën tjetër do të thotë se nëse nuk protestohet, e mbron korrupsionin, apo ka akuza për korrupsion, ka akuza për keqeverisje. Ti i bën mirë Shqipërisë edhe nëse e vën në pah keqeverisjen, korrupsionin. Nuk do ishte kjo një arsye e mirë për të thënë që unë e dua Shqipërinë, prandaj shkoj protestoj për ta vetëdijsuar që të bëhet më e mirë. Dëgjoj. Ka edhe plot njerëz që me atë arsye shkojnë në Tiranë protestojnë, edhe unë kam absolutisht mirëkuptim për ata njerëz. Po nuk bëhet fjalë për atë kategori njerëzish që ja duan të mirën shtetit shqiptar.
Këtu bëhet fjalë për njerëz që shkojnë ta dëmtojnë shtetin shqiptar. Edhe kjo mund të jetë arsyeja se nuk i dim gjitha informacionet, në mungesë të informacioneve mund të kemi edhe gjykime të gabuara, por ajo që duket në pa, ajo që shpekulohet edhe që ka informacione të ndryshme, është se janë të organizuara që të shkojnë ta dëmtojnë qeverinë shqiptare dhe zhvillimin e shtetit shqiptar. Pra ju thoni që nuk e kanë motivin për ta përmirësuar Shqipërinë, por për ta dëmtuar këtë klasë qeverisëse, si më thënë. Nëse është direkt kundër Edi Ramës, kundër qeverisë së tij personalisht? Po, absolutisht. Nuk mund ta përgjithësosh, sepse ka edhe njerëz që shkojnë për motive tjera, po kjo që është organizuar nga strukturat e larta të Vlenit që të shkohet protestohet në Tiranë, besoj fuqishëm se është me atë arsye. Edhe një pyetje këtu si reagim, sepse po aq shqetësuese ishte një informacion që doli se në fakt persona të caktuar nuk janë lejuar për shkak të dyshimeve për financime nga shtete jo mike të Shqipërisë. Kështu ishte pak a shumë formulimi, do të më falni nëse nuk e citoj sakt. Kjo gjë nuk do duhet të shqetësoj vetëm Shqipërinë. Duhet të shqetësoj të gjithë, sepse linjat si të Maqedonisë së Veriut, si të Shqipërisë, në kuptimin e asaj se ku drejtojnë këto vende, ku shkojnë këto vende, janë të përbashkëta. A nuk duhet të jetë një lloj alarmi edhe nëse është e vërtet gjithnjë edhe për vetë shtetin ton? Përveç se është alarmuese, është edhe trishtuese për ne shqiptarët se ka dyshime serioze që shtete armiqësore me Shqipërinë, shtete armiqësore me ne shqiptarët në përgjithësi, siç është Irani, kanë patur ndikime të jashtëzakonshme të struktura të organizuara dhe të paorganizuara politike që të ndikohet politikisht nëpërmjet formave të ndryshme dhe po që se ka dyshime dhe ka informacione të verifikuara për këto, kjo do ishte një tmerr për ne shqiptarët. Po, zoti Rexhepi tani ju pyet si një zyrtar i lartë i BDI-s i partisë opozitare. Çfarë do duhet pas këtyre informacioneve të bëj Maqedonia? Në fund të fundit Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë aleate, janë anëtare të NATO-s, kanë linja komunikimi ma mërmendja, zyrtare të kësaj kategorie. Nëse është një shqetësim që hyn në territorin e rrezikut të sigurisë, a nuk duhet të ketë një lloj reagimi edhe nga institucionet tona? Reagimi është detyrim në bazë të gjitha atyre obligimeve që kemi marrë kur jemi bërë vend antar i NATO-s. Qeveria e ka shumë të thjeshtë të zbulojë gjitha këto kanale, të zbulojë gjitha këto lëvizje politike që ndikohen nga shtete armiqësore të NATO-s në përgjithësi, të neve shqiptarëve, por edhe të Maqedonisë, të ndërpresë menjëherë ato linja komunikimi, të vazhdojë rrugtimin drejt Bashkimit Evropian, të përmbush të gjitha obligimet që kemi marrë kur jemi antarësuar në NATO, pra shumë e thjeshtë çfarë duhet të bëjmë, din të gjithë. Po tani ndikimet janë të lloj-llojshme, edhe ju shkojnë për shtati edhe atyre rrymave të ndryshme, siç e potencoi, siç e alarmoi edhe Parlamenti Evropian, ndikimin e botës serbe, se Irani këtu në Maqedoni nuk ka infrastrukturë njerëzish për të organizuar protesta ose për të organizuar lëvizje të ndryshme. Ajo dihet se me kanë të bëhet, kush janë ndihmues të atyre njerëzve që veprojnë në rajon. Prandaj shteti ka shumë të thjeshtë që ta detektoj, ta njoh atë realitet dhe ta ndërpres menjëherë linjat e furnizimeve, linjat e komunikimit e të bashkëpunimit me ato organizata që absolutisht nuk janë në vit të njëjtë me parimet tona demokratike dhe me rrugtimin tonë që duhet të jetë drejt Bashkimit. Tani për të qenë korrekt edhe profesional, ju jeni këtu, prandaj ju pyes fillimisht juve si një reagim. Ne nuk i kemi, se ky podcast ishte i menduar për çështje të tjetër, por nuk mundet mos t'ju pyesim për atë që është temë e ditës. Do të duam sigurisht të dëgjojmë edhe çfarë do të thonë zyrtarët e Vlenit apo përtej asaj që është bërë publike, kështu që këtu do ta mbyll këtë çështje sa i përket kësaj, sepse edhe unë edhe ju personalisht jemi të kufizuar me informacione, siç thash ky podcast regjistrohet, do transmetohet më vonë gjatë mbrëmjes. Por përmendet protestën dhe për ta lidhur disi bisedën, kishte dhe informacione, nuk e di tani sa janë të sakta, që mund të organizohen protesta edhe kundër Shqipërisë, kundër sjelljes së Shqipërisë, edhe ju do të organizoni një protestë. Megjithatë protesta është një shprehje demokratike, por a mund të kishit imagjinuar që mund të ndodhë që subjekte
shqiptare të Ballkanit të vinë në pozitë të tillë, të shpallen non grata njëri me tjetrin, të protestojnë kundër njëri tjetrit, të ketë protesta kundër Tiranës, Tirana të bllokoj shtetas shqiptar të hyjnë në Shqipëri. Kjo është pak jashtë çdo lloj sjellje normale, apo jo, zoti Recep? Jo, prej distancës së sotshme duket qartë se është edhe normale, po ne kemi alarmuar këtë nazim shumë më herët. Nëse ju kujtohet në zgjedhjet e fundit parlamentare, motoja jonë ka qenë jo Rusis. Janë ndikime shumë të fuqishme geopolitike në Ballkan, nazim. Janë ndikime të tmerrshme që nuk duan të mirën shqiptarëve. Është ndikimi i botës serbe, ishte një alarm që e parashtroi Parlamenti Evropian për ndikimin e botës serbe në politikën e Maqedonisë së Veriut. Edhe është shumë normale, këto janë pasoja, nuk janë shkaqe. Këto janë pasoja të atyre ndikimeve të shteteve të lindjes që për ne janë armiqësore, sigurisht, janë në kundërshtim të plot me aspiratat tona për antarësinë në Bashkimin Evropian, si vendi i NATO-s e kështu me radhë. Kështu që ne kemi alarmuar shumë herët këtë, edhe sot janë pasojat e atij ndikimi që ne kemi thënë shumë herët se rrezikohet Maqedonia për ndikimeve ruse, për ndikimeve serbe, iraniane e kështu me radhë. Edhe sot ballafaqohemi me atë realitet për fat keq. Dakor, do të lëm hapësirë për reagimet tjera institucionale dhe të subjekteve për ta ndjekur më tej. Ndërkohë, ju keni thirrë një protestë të shtunën, që sigurisht lidhet me atë që edhe thash në fillim, me reagimin tuaj rreth vendimit të gjykatës kushtetuese për emrat e rrugëve në Tetov. Pse kjo protestë përsëri? U bë një protestë. Mendoni që me protestë mund të zgjidhet, mund të bëhet një lloj presion? Çfarë synoni? Po ju e thatë se është një drejtë elementare që qytetarët shprehin pakënaqësinë, shprehin mbledhjen kundër një vendimi, çfarë do qoftë ai. Para 2 javësh ishte një protestë e organizuar në Tetov, një protestë paqësore, një marsh protestues. Besoni janë befasuar për të mirë për nivelin qytetar që treguan banorët e Tetovës, për vetdijen kombëtare që treguan se po na rrezikohet dinjiteti jonë, po tallen gjykata kushtetuese dhe shumë faktorë të tjerë politik me dinjitetin tonë. Janë befasuar edhe nga pjesëmarrja, një befasi e këndshme ka qenë se kanë pa njerëz të profileve të ndryshme politike, të bindjeve të ndryshme politike, bile edhe antar të Vlenit, besoni apo jo. Edhe domosdoshmërisht që mbasi asnjë prej atyre kërkesave që ne i patëm në fillim, mbasi u soll vendimi i gjykatës kushtetuese, duket se neglizhohet, domethënë absolutisht nuk përgjigjet komuna. Ne patjetër që do duhet protestojmë edhe kjo nëse komuna do vazhdoj ta neglizhoj, patjetër që fluksi i protestuesve do rritet edhe më shumë. Tani është shumë e thjeshtë, nazim. Duhet ta analizohet shkurtimisht edhe aspekti juridik i këtij vendimi, po edhe aspekti politik. Tani, po ja fillimisht këtu prisni më shumë se i përmendet njerëzit. Prisni më shumë pjesëmarrje se herën e fundit? Besoj që po. Absolutisht që po. Pse jeni të bindur për këtë? Po duket se është duke u rritur e mbledh, ndjehet gjithkund në rrjetet sociale, në të gjitha takimet që kemi me banorët e Tetovës, edhe gjithandej se nuk do jetë kjo protestë vetëm me tetovarëve, do marrin pjesë edhe besoj se edhe për qyteteve tjera, se është një kauz kombëtare, nuk është një kauz vetëm me tetovarëve. Po se kjo është precedenti thoni ju dhe tani ka aspekti juridik. Po. Vendimi ka qenë absolutisht ligjor. Komuna e Tetovës ka miratuar me shumicë absolute, domethënë gjitha partitë politike kanë votuar atë vendim, përfshi edhe VMRO-n, edhe LSDM-n, edhe të gjitha këshilltarët tjerë atëherë. E kanë dërguar kërkesën për pëlqim në Ministrinë e Transportit, pra në qeveri, dhe ligji për pushtet lokal neni 73 thotë, nëse në afat për 60 ditësh nuk institucioni për cilit kërkohet pëlqim nuk përgjigjet, merret si heshtje institucionale, pra merret si pëlqim. Edhe në 24 prill 2007, ai vendim është miratuar me shumicë absolute, domethënë me unanimitet në Këshillin Komunal të Tetovës. Edhe është botuar në gazetën zyrtare. Domethënë nga ana juridike nuk ka as edhe një pengesë. Okej, ja, më fal, këtu ta sqarojmë, sepse ka shumë spekulime dhe ajo që mua personalisht më pengon në gjithë këtë hapësirë mediatike që njerëzit pastaj mundohen të mveshin, të vënë nene, të vënë ligje, të i bëjnë interpretime. Ne duhet të jemi korrekt dhe ta sqarojmë një herë për gjithmonë që nëse diçka ka ndodhur, duhet
ta besojmë që ka ndodhur ose të jetë e verifikueshme që ka ndodhur. Prandaj dua të ndres këtu. Do me thënë, ju të thoni që nuk ka asnjë mundësi për ndalesë ligjore, ose nuk ka është respektuar çdo hap ligjor që vendimi të jetë i plot fuqishëm nga aspekti ligjor. Absolutisht. Dhe këtë ju thoni që komuna e Tetovës e ka bërë me kohë. Tani, atëre, nëse është kështu, pse gjykata kushtetuese? Po atë doja ta sqaroj edhe pa. Po s'ka gjë, mundohemi që të jemi sa më të kuptueshëm. Se ne hym në një terren ku atëherë i bie që secili interpreton çfarë t'i kujtohet. Absolutisht. Edhe atëherë kemi një kaos juridik. Në qoftë se ju thoni që çdo hap është bërë sipas ligjit, sipas kushtetutës, pse gjykata kushtetuese e rrezon? Ja, po them tani. Më thënë, është indikative se pse kjo iniciativë është dërguar, kjo parashtresë është bërë pas 20 vitesh. Edhe kjo është një indikacion në vetë. Faktet flasin shumë thjesht. Gjykata kushtetuese ka marrë një parashtresë pas 20 vitesh. Edhe e shqyrton lëndën. Kërkon prej komunës së Tetovës që ta dërgojnë dokumentacionin e plot të atij vendimi. Komuna e Tetovës nuk e dërgon. Gjykata kushtetuese e para njëherë nuk mund të marrë vendim pa e verifikuar ose pa e konstatuar gjendjen faktike. Ato e kanë marrë këtë vendim në bazë të informacioneve ose në bazë të dyshimeve se nuk ka pas pëlqim. Po më fal, vetëm të lutem ta sqaroj, Shive sa e thjesht është Nazim. Komuna thot nuk i posedojmë ato dokumentacione që vendimi që është marrë vitin 2007. Tani, parashtrohet pyetja, kush i ka zhdukur këto dokumentacione? Se nuk është puna vetëm e pëlqimit. Nuk ekziston as proces verbal i asaj mbledhje. Se në proces verbal... Po si ka mundësi kjo? Po kjo është një vepër e rëndë penale se këto dokumente janë zhdukur. Edhe kjo patjetër se ne do bëjmë një parashtresë, një padi penale se kush i ka zhdukur këto dokumente në komunën e Tetovës. Tani, nëse nuk ka pat vendim, pëlqim për qeverisë, nëse ato thonë se nuk e posedojmë as edhe kërkesën, nuk ka as edhe kërkesë. Si mund të mungoj proces verbal i mbledhjes Nazim? Dikush duket se me qëllim i ka zhduk këto dokumente. Edhe në qeveri, sigurisht. Se proces verbali patjetër tjetë. Nuk mund zhduket, nuk mund thosh se s'ka pas proces verbal. Dërgone proces verbalin ku do duket qartazi se si ka shkuar gjithë procedura e miratimit atij vendimi. Edhe ajo nuk është sot. Prandaj duket se absolutisht ka qenë orkestruar, mirë organizuar, edhe un kam dyshimet e mia sepse ka ndodhur kjo. Po më fal, edhe një hap këtu. Ju e përmendet më herët që është botuar në gjykatën në gazetën zyrtare. Po, atëre a nuk mund të merret ai informacion, ai dokument si përbazë? Ndëgjoj. Këtu është një dyshim shumë i madh që nuk jam i sigurt se çfarë ka ndodhur. Domethënë kam dyshim serios se ato dokumente janë zhdukur para se të bëhet parashtresa. Kush i ka zhdukur është pyetje që duhet të japin përgjigje organet kompetente. Po tani, shive çfarë është çudia më e madhe. Komuna nuk ka kërkuar, mundohen të falsifikojnë këto ditë dokumentacionin se kanë kërkuar prej arkivit shtetëror. Ne e kanë publikuar një dokument ku duket për shembull se komuna ka parashtruar, por nuk ka vul pranimi prej arkivit shtetëror. Domethënë e falsifikojnë, kam dyshime se e falsifikojnë edhe këtë. Që të mundohen të tregojnë se ja po bëjmë diçka. Okej, po e lëm këtë. Dhe ne ju themi, jemi në një situatë ku ne i kanë sjell emrin e Marshall Tito si viteve 80 e 90 në Tetovë. Hajdeni, tulemi bashkë ta zgjidhim këtë problem, se nuk mund ta lejojmë kështu. Edhe ju kemi bërë thirrje, 1 herë, e 2 herë, e 3 herë, e shumë herë, se nuk është normale që ne të lejojmë që sot sheshi i Tetovës quhet Marshall Tito. A ka ndodhur gabime, si ka ndodhur gabime, po e lëm. Hajdeni ta zgjidhim. Beso, unë shkruan 12 këshilltarë tonë që e kanë obligim statutor thirrjen mbledhje. Nuk e thirrën mbledhje, kanë bërë një shkelje ndoshta edhe penale. I thirrën që në mbledhjen normale të zakonshme që do jetë e këshillit, të diskutohet kjo çështje dhe të fillojmë ta zgjidhim. Beso, e kanë caktuar mbledhjen për me 13 korrik, nuk e kanë vënë pikë të rendit ditës të ta diskutojnë. Domethënë komuna tani ose e neglizhon, nuk i intereson, ose janë të kënaqur me atë që ka ardhur Marshall Tito në Tetovë, ose e bëjnë me qëllim. Se
nuk ka arsye tjetër që ta neglizhojnë këtë formë. Ja ta bëj pyetje ndryshe zoti Rexhepi. Në rregull, ky është varianti si ju e thoni edhe nuk kam tendencën të them nuk është ajo që e thoni. Por në qoftë se duam ta zgjidhim çështjen siç thatë dhe ju. Pyetja ime është, nëse zyrtarët e komunës do të marrin një nismë më vete për t'i rregulluar këtë çështje. Pra, jo si të nxitur nga kërkesa juaj, por ja me vetë iniciativën tuaj. Ju do ta mbështesni zgjidhjen? Në preskonferencën e parë ju ofruam këtë. Le të propozojnë dhe ne do ta mbështesim. Do ulemi e flasim pa asnjë problem, vetëm të rregullohet kjo çështje. Po nuk e bëjnë nazim këtë. Nuk ka asnjë indikacion se ato kanë ndërmarrë diçka që të mund ta zgjidhin këtë problem. Para mendon nuk e kanë venduar as në rend dite në seancën e javës së ardhshme. Dhe kjo është revolte jashtëzakonshme që shkakton të qytetarët, prandaj ne mundohemi t'u sqarojmë se nuk është problemi vetëm te gjykata kushtetuese. Problemi më i madh që nga në komunë, se këta kanë dalin si bashkautor edhe bashkëfajtor në këtë akt monstruos që ka ndodhur. Pra ju thoni që nëse komuna ndërmerr duke e hequr komplet këtë historinë siç ka ndodhur. Absolutisht ne do i mbështesim. Ndodhi si ndodhi, ju thoni dakord, hajde ta ndërrojmë, hajde ta bëjmë, le ta marrin ata iniciativën, ju do t'i mbështesni. Jo kemi marrë ne iniciativë, kemi dërguar. Po them ja duke abstrahuar nismën tuaj, le ta marrin ata me idenë që të bëhet si nisma e tyre, ju përsëri do t'i mbështesni, apo? Po ndoshta kemi bërë më shumë se 10 herë thirrje për këtë që thoni ju. Dakord. Ka edhe një pyetje, sepse ajo që doli është se këto emrat e rrugëve tani u rikthyen. E diskutuam atë rolin e gjykatës kushtetuese, gjithë ky dilemë, por ja do filloj kjo nisma e re. Nëse fillon nisma e re, do duhet të ketë një votim të ri. Nëse ka një votim të ri, do duhet të përfshihen gjithë strukturat politike, siç është Badenteri në komunën e Tetovës dhe kështu me radhë. A mendoni se mund të ndodhë që të bëhen propozime të reja rrugësh jashtë atyre që kanë qenë tani? Si e shikoni çfarë parashikoni që mund të ndodhë? Sigurisht që po, se tani po e sollëm vendimin e një që ka aprovuar gjykata kushtetuese, automatikisht Këshilli shpërbëhet. Nuk ka qenë synimi jonë kjo. Po nëse vjen puna, edhe do shkojmë zgjedhje, ne jemi të gatshëm për zgjedhje. Po ne kemi alarmuar shumë më herët që edhe shumë rrugë tjera janë pa emra ose me numra ose që është skandaloze. Absolutisht që do duhet sillen shumë më tepër vendime në Këshillin Komunal ose me një vendim të zgjidhen më shumë se 100 rrugë në Tetovë. Sa akoma ke rrugë pa emra, besoni nazim, besoni apo jo. Pjesa dërmuese, një pjesë e madhe e lagjeve të reja në Tetovë nuk kanë as numra. Sepse komuna nuk interesohet për këtë punë. Nuk i intereson që të zgjidh hallet e vërteta të qytetarëve, po vetëm me kamuflazhe, vetëm me propagandë, vetëm me fjalime boshe, vetëm me premtime boshe po merren. Edhe prandaj është krijuar kjo revolt te tetovarët. Se në kohën kur ato e shesin monopolin, kanë prioritete tjera, domethënë e shesin monopolin për 1 euro, e shesin ndriçimin publik, e vendojnë kryshin kodër diellit, e shesin shërbimin e mbeturinave, e shesin gjithçka që munden të Tetovë për këtë çështje esenciale të turpshme, skandaloze që sjell gjykata kushtetuese nuk tregojnë as pak gatishmëri që tulimi ta zgjidhim. Dhe kjo është vërtet tmerruese, vërtet irrituese për gjithë tetovarët, edhe po ndjehet gjithkund ku lëvizim ky mllef që është duke u treguar. Prandaj unë kam besimin, po shfrytëzoj këtë rast që të bëj edhe një thirrje për mbështetje masovike të protestës së ditës së shtunë që do të mbahet në orën 8 si marsh paqësor protestues që do fillojë nga sheshi Iliria dhe do mbarojë para komunës së Tetovës. Unë kam besimin e plot se tetovarët do të tregojnë edhe më tepër se herën e parë pikuri politike qytetare edhe vetdijet lartkombëtare, edhe jam shumë i vetëdijshëm se Tetova nuk do e lejnë që të tallet dikush me dinjitetin edhe me fatin tonë. Dakor, ja këtu edhe një pyetje. Situata është kjo që është. A duhet atëherë shfrytzuar dhe par nga aspekti pozitiv, par nga e ardhmja, që të merret kjo situata aktuale me këtë që ndodhi, me vendimin e gjykatës kushtetuese dhe të shërbej si një mundësi për të zgjidhur një herë për gjithmonë çështjet e rrugëve. Kam përshtypjen që kjo, sado që është bazike, është në interes të gjithë qytetarëve. A mund të shfrytëzohet një situatë e tillë? A do jeni ju si BDI domethënë tolerant, nëse duam ta përdorim këtë fjalën, ose zemërgjër, ose të hapur
për t'i zgjidhur një herë për gjithmonë, a do hyni në një proces real ku këto politika ditore do t'i lini anash, po të hyni në një proces real për të zgjidhur këtë çështje? Do jemi bashkëpunues maksimal. Edhe këtë kemi thënë publikisht shumë herë, sepse nuk është një çështje politike, nuk është një çështje partijake, është një çështje që i tangon gjithë qytetarët në Sim. Dakor. Këto emra që janë ndryshuar në vitin 2007 kanë qenë me një konsenzus të plot, sepse emrat paraprak kanë qenë ofenduese edhe për Maqedonasit. Shifni listën, për shembull, janë edhe emra Maqedonasi shkren atë listë. Që patjetër që do duhet. Po prandaj ju pyes, domethënë të merret ky moment si një mundësi për zgjidhje duke përfshirë normal edhe strukturat maqedone, edhe ofertat e tyre, edhe diskutimet e tyre dhe ju thoni do jeni transparent. Tani, nuk mundem mos ta bëj dhe pyetjen tjetër, që përderisa këto sheshe dhe këto rruga u ndryshuan në një qeverisje tjetër të komunës, pse nuk ndodhi kjo atëherë? Pyetja që ose konstatimi që bëhet vazhdimisht nga opozita është, ju e kishit këtë mundësi të zgjidhni. Pse si zgjodhet në kohën tuaj? Periudhën kur është sillur ky vendim, ka qenë gjithashtu një situatë siç është sot. Edhe qeveria atëhershme ka qenë pa legjitimitet etnik. Ne Nazim kur e kemi alarmuar çështjen e legitimitetit etnik të qeverisë, që të jenë të përfaqësuara dy bashkësitë më të mëdha, fituesit e dy bashkësive më të mëdha etnike në Maqedoni, nuk e kemi thënë këtë se kemi qenë se BDI-ja është dashur të jetë në pushtet. Po pasojat e një qeverie të tillë janë që i ndjejmë sot secili prej nesh. Edhe atëherë, edhe sot, domethënë partneri shqiptar në qeveri është krejtësisht i papërfillshëm. Është krejtësisht pa asnjë fuqi vendimarrëse. Po përsëri ju kishit një periudhë të qeverisjes ku këto gjëra mund të ndryshohen. Ja po sqaroj. Në momentin që ai vendim, kam parë shumë komente, kam parë shumë diskutime se pse kur ka ardhur BDI në qeveri nuk ka dhënë pëlqim për ato emra. Në momentin që ai vendim publikohet në gazetën zyrtare, quhet i mbyllur, nuk ka se çfarë do bëhet mbas asaj, nuk ka mund të iniciohet procedurë për pëlqim në qeveri mbas asaj, se pëlqimi është marrë si pozitiv në bazë të nënit 73 të ligjit për pushtet lokal. Kështu që absolutisht nuk ka mund të ndryshohet diçka prej asaj që është bërë në vitin 2007. Po jo, pse nuk janë zgjidhur edhe rrugët e tjera? Apo megjithatë, ne nuk mund të abstrakojmë këtë faktin që BDI-ja në një moment të caktuar kishte një pushtet të cilin mund ta ushtronte edhe këto çështje të zgjidheshim. Duam njerëzit ndoshta presin një lloj reflektimi edhe nga BDI-ja për të thënë, okay, mund ta bënim. Duhet se ta kishim bërë. Kjo nuk justifikon qeverinë aktuale që për shkak se si ka bërë BDI-ja, këto tjerët mos i bëjnë. Por ky reflektim, a nuk mendon që duhet të thuhet? Dëgjoj, pajtohem plotësisht, sa është dashur të zgjidhen, edhe sigurisht që duhet ta kuptoni edhe ju. Asnjëherë nuk ka qenë lehtë kjo punë, se duhet ta sillesh me badanter, duhet merresh vesh me partnerët tjerë të koalicionit, edhe kjo ka qenë shumë e vështirë Nazim. Po sigurisht ne nuk kërkojmë nga struktura aktuale të zgjidhë problemet të tilla, se e dim se pesha e vlenit në qeveri është zero. Ne e vetmja punë që kërkojmë mos t'i prishin ato vendime që kemi marrë më herët, ta lanë çaty ku e lam ne, se këto po na kthejnë mbrapa. Unë e di se këto nuk mund as edhe një problem të vetëm të zgjedhin jo vetëm punën e rrugëve, po në asnjë kuptim nuk kanë fuqi vendimarrëse në qeveri. E vetmja kërkesë jona në këtë situatë është që mos na ktheni mbrapa, mos i prishni ato vendime që ne i kemi sjellë më herët, se do na duhet kohë pastaj që ti rizgjidhim edhe një herë. Prandaj janë shumë e qartë ajo që themi, është dashur zgjidhen, por nuk ka qenë lehtë. Ka qenë një luftë e vërtet, një betejë e vërtet gjithmonë. Sa indikimi botës sërbe mos kujtoni se sot ka ardhur Maqedoni. Ka qenë edhe përpara, po ka pas një fuqi që e ka ndalë, ajo ka qenë Bashkimi Demokratik për Integrim, që nuk i ka lënë fush veprimi botës sërbe, që sot ndihet si në shtëpinë e vet Maqedoni. Dakor, por me një logjik të tillë, kur bëni një lloj pranimi të tillë, a nuk mendoni që do të krijohen ura bashkëpunimi në kuptimin e asaj se për disa çështje të arriturave shqiptare ose për arritjen e disa të drejtave shqiptare nuk duhet të ketë kaq dallime mes partive? Dëgjoj, Nazim, është e pamundur që ti të ulesh me Vlenin diskutosh të gjëra, se ato nuk kanë absolutisht asnjë fuqi vendimarrëse. Është e kotë. E vetmja rrugë që të ulesh bisedosh është me VMRO. Sepse Vleni është produkt, është pasojë e atij projekti famkeq
ta kthejmë Maqedoninë te Maqedonasit. Vleni kur e kanë nis ato, kur e kanë bërë strategjinë e atij projekti famkeq që ta kthejmë Maqedoninë te Maqedonasit, krijimi i Vlenit ndoshta ka qenë pika e parë që është dashur të ndodhë. Po, ata janë në pushtet, ata janë në poste. Jo, ata do të marrin vendime, në qoftë se ju nuk bashkëpunoni ose nuk tregoni që keni linja bashkëpunimi, këto vendime do të marrin, do të merren. Kështu që me ka thoni të bashkëpunojmë. Atëre, jo, ju thatë për shembull që jemi të hapur të bashkëpunojmë, po prandaj po them, a nuk duhet të ketë një mendësi, kjo vlen për të dyja palët, po ju kam ju përpara, prandaj ju pyes që barem për këto çështje shqiptare mos ketë këto dilema. Ama është problemi se Vleni nuk vendos për asnjë gjë të shtetë. Është shumë e thjeshtë kjo të kuptohet. E vetmja punë që ne duhet të bëjmë, të kërkojmë bashkëpunim me VMRO-n për këtë punë, se ato janë, Vleni është vetëm instrument ose më mirë quani si një degë VMRO DPMNE-s. Nuk vendos Vleni për asnjë çështje në shtet sot. Kështu që është komplet jo relevante ne që tulemi për çështje madhore shqiptare të flasim me Vlenin se e dim pesha e tyre politike është tuajse zero. Dakor. Duke e thënë këtë, një proces tjetër apo që është aktual është mundësia për ndryshimin e ligjit për zgjedhjet dhe në këtë kontekst u sugjerua se ja BDI-a po jep sinjale VMRO se në fakt do ta toleroj për kërkesat që ka atje. Dhe kur e thoni ju që duhet folur me VMRO-n, a është ligji që pritet apo të diskutohet për ndryshimet ligji për zgjedhjet si një lloj sinjali që ju i afroheni VMRO-s? Jo, shife tash, nuk ka lidhje ajo. Domethënë, ligji, kodi zgjedhor kërkon një konsenzus të përgjithshëm. Pjesa e atij konsenzusit normalisht se duhet të jetë edhe VMRO-ja. Është partia aktualisht më e madhe në shtet. Po, kur themi konsenzus, do me thënë duhet të pajtohen shumica e aktorëve politik në vend. Kështu që nuk ka lidhje që ne duhet të afrohemi me ata, ne kemi pat qëndrimin shumë të qartë toni, edhe u arrit një marrëveshje në nivel të parlamentit, po fatkeqësisht atë marrëveshje sot nuk e respekton vetë VMRO-t. Po mirë, edhe atëherë ta sqarojmë edhe këtë çështje. Pse BDI-a pranon ose kështu interpretua që të bëhen ndryshime për kodin e zgjedhjeve? Çfarë prisni ju nga këto ndryshimet? Pra përsëri po e them, u interpretua sikur po jepni sinjal VMRO se ja jeni gati ju të Jo, nuk është puna se kemi dhënë sinjal VMRO, si kemi dhënë sinjal procesit të negociatave, që e bëjnë gjithë aktorët politikë në shtet. Tani, ju e dini se ka qenë një kërkesë e kahmoshme shumicës e njerëzve që të kemi lista të hapura. Edhe ne këtë kemi kërkuar. E dini që ka qenë një kërkesë e kahmoshme të jetë një njësi zgjedhore, se shumë vota për shembull në njësi zgjedhore digjen edhe nuk shkojnë, nuk kanë relevancë të nevojshme. Edhe shumë çështje të tjera, votimi diasporës, ka qenë një kërkesë jona e kahmoshme që diaspora të ketë mundësi të votojë qoftë në zgjedhjet parlamentare, lokale apo presidenciale. Tani shife ku ndodh absurdi. Del VMRO-ja edhe thotë se ne duam ta lejojmë se atë që thot Vleni nuk mundet edhe ta absolutisht ta marrësh serioze. Dëgjoj, Nazim. Ajo çfarë flitet te Vleni është çfarë duan njerëzit të dëgjojnë. Veprimet e tyre janë krejtësisht në vitin e njëjtë madh që don VMRO DPMNE-ja ta thotë. Vitin e kaluar, ato i regjistruan mërgatën gjitha komunat shqiptare. Shifni çfarë ndodhi në Gostivar. I regjistruan nuk i llogaritin rreth 32.000 votues banor të Gostivarit. E zvogluan numrin e këshilltarëve nga 31 në 23. Kjo është fakti se çfarë duan ata, çfarë bëjnë ata. Kjo që thonë se duam që edhe mërgatën ta kyçim. Kjo është komplet një propagandë, një gënjeshtër e madhe. Se është shumë interesant të analizohet ajo çfarë thonë me atë çfarë bëjnë. Po jo vetëm diçka. Jo, se është e rëndësishme mu kjo pjesa. Për shembull, diçka që u përmend është që do të pranohet tani si ide e VMRO-s që diaspora të votojë për zgjedhjet presidenciale dhe zgjedhjet e përgjithshme, por mos mund të votojë për zgjedhjet lokale. Ju do pranoni një gjë të tillë? Absolutisht jo. Nëse votojnë, nëse pranohet, do votojnë në gjitha ciklet zgjedhore. Nuk ka as edhe logjikë elementare ajo. Çfarë logjika është njërin cikël të votojnë, tjetrin jo. Prandaj ju them. Pra ju nuk e pranoni një gjë të tillë. Patjetër që nëse do duhet votojnë të gjitha zgjedhjet
qofshin lokale, presidenciale apo parlamentare. Kjo është qëndrimi jonë zyrtar dhe nga kjo nuk lëviz. Do me thënë, për ta sqaruar edhe për publikun, Kushtetuta e Maqedonisë dhe ligjet e Maqedonisë lejojnë që të gjithë shtetasit e Maqedonisë të votojnë. Çështja ka qenë që ata që jetojnë jashtë e kanë të vështirë të votojnë, sepse duhet të vinë këtu për të votuar, nuk ka pas mekanizma se si të rregullohet kjo. Një ide që u dha është që ja të votohet në mënyrë elektronike, pra të kenë mundësi gjithë shtetasit e Maqedonisë të votojnë kudo ku janë në mënyrë elektronike. Ky është një proces pra për të lehtësuar procesin e votimit. Në këtë kontekst ju nuk jeni kundër. Jo që nuk jemi kundër, kërkesa jone ka moshme ka qenë ajo. Po këto nuk e dinë çfarë flasin Nazim. Kur thuhet votim elektronik, absolutisht nuk definohet nëse ai votim do jetë me makina që do vendosen nëpër ambasada dhe njerëzit do shkojnë të votojnë në mënyrë elektronike, apo do jetë një votim në distancë apo online siç quhet. Më thënë, ne kemi kërkuar që kur do sillen aktet nënligjore, sepse këtu ekziston një mundësi e madhe manipulimi. Të gjitha kur do përgatitet një sistem që duhet të jetë shumë serioz, që duhet të jetë shumë i sigurt në aspektin kibernetik. E dim ndjeshmërinë edhe sa i cënueshëm ka qenë sistemi elektronik i KQZ-s. Prandaj ne kemi kërkuar që kur të sillen këto akte nënligjore, kur të rregullohet sistemi i votimit online, vendimet të merren me konsenzus, se na mbi votojnë gjithmonë, edhe ekziston rreziku i madh që edhe në këtë rast të përgatitin një sistem që do të jetë shumë lehtë i manipulueshëm, shumë i cënueshëm edhe të mund ta vënë dyshim të madh kredibilitetin e zgjedhjeve në të ardhmen. Po këto çështje nuk mund ne të bisedojmë me Vlenin, se Vleni nuk vendos për këtë absolutisht, atë që thotë VMRO-ja. Këto patjetër që duhet të diskutohen me LSDM-n, me VMRO-n. Po fatkeqësisht, unë e shoh se edhe atje nuk kanë dy lidhje ato njerëz me atë që flasin. Sistemi i votimit elektronik është një sistem shumë i komplikuar, që don shumë përgatitje, që don shumë siguri, që don njerëz profesionist, edhe prandaj ne kërkojmë që përgatitja e tillë të jetë konsenzuale, mos na mbi votojnë që nesër dalim edhe tonë se zgjedhjet janë vjedhur apo nuk janë kredibile apo nuk e përfaqësojnë vullnetin e popullit. Po kjo nuk është e pranueshme, prandaj ngret dyshim se çfarë duan të bëjnë ta njerëz. Në qoftë se ka nisma për të ndryshuar kodi zgjedhor dhe do të mundsohet ky lloj votimi pa marrë qoftë edhe ja këto masa që ju thoni, ju do të lejoni që të arrihen këto ligje, sepse përshtypja është që nuk e bëni rezistencën sa duhet në parlament për këto çështje. Jo, patjetër. Kërkesa jone pa negociueshme është që gjitha këto akte nënligjore pastaj të sillen me konsenzus të plot. Që të jemi ne të sigurt se kemi një sistem kredibil, të pacënueshëm, që nuk do jetë në funksion të vjedhjes së votës, të manipulimeve të ndryshme që mund ndodhen, edhe sigurisht që kur do kemi një sistem të tillë ne do e mbështesim patjetër. Dakor, pra ideja është që doni të jeni pjesë e procesit. Në minutat e fundit dua një reagim për një qeverisje të re që pritet të vijë, domethënë rikonstruksioni i qeverisë. Cili është vlerësimi juaj, zoti Rexhepi? A mendoni që do të sjell një lloj situate të re në qeverisjen, ndryshimi i ministrive, ndryshimi i personave që do drejtojnë dikasteret? Jo, Nazim. Kjo botërisht dihet, më thënë se përveç që i zhveshën nga ingerenca gjitha ato institucione dikastere që ju a kanë lënë Vlenit, edhe ato që i kanë pak ingerenca, këto nuk vendosin gjatë. Këto janë me një peshë minimale vendimarrëse në qeveri, ose të thoj se zero. Po, çfarë është duke ndodhur? Janë duke manipuluar me opinionin. Është një gënjeshtër e përditshme. A dinë si më duket, këto nuk janë politikanë që gënjejnë. Këto janë gënjeshtar profesionist që ju duket se bëjnë edhe politik. Shifne, për shembull, çfarë manipulojnë me shifrat e përfaqësimit drejt. Edhe për ligjin do ishte e rëndësishme. Po do t'ju pyes pikërisht aty se janë punësuar gjithsej 4500 maqedonase, i hoqën balansuesin, i hoqën gjithçka që mundën që ta bien shtetin në atë pozitën që e proklamuan para zgjedhjeve do kthejmë maqedonase. Këto puna e ndryshimeve është kozmetike, është krejtësisht e papërfillshme, është krejtësisht e parëndësishme për skenën politike, se në këtë shtet absolutisht sot vendos vetë VMRO dhe PMN-ja dhe Vleni është vetëm një instrument që t'i disiplinoj shqiptarët edhe t'u tregoj ato që propagandohet se mund të keni vetëm atë që ju japim ne, se ky shtet është i joni,
neve na krahasojnë me migrantët e Holandës, me migrantët e Zvicrës, e Gjermanisë, që është skandaloze. Në këto troje jemi me shekuje, me miliona vjetë nazim, nuk mund të trajtojnë ashtu. A mendoni që ligji për përfaqësinë e drejtë do të miratohet? A do të krijohet mundësi në parlament që të kalojë ligji? Dëgjoj. Është ligji më skandalos që mund të propozohet në parlament. Nuk guxon në asnjë mënyrë të votohet. Shifni një logjik shumë të thjeshtë, nazim. Kur ishte balansuesi, që këto e premtuan para zgjedhjeve edhe e hoqën. E premtuan si premtim parazgjedhore ka pat VMRO DPMN. Prandaj kur gjykata kushtetuese sjell një vendim, shifne se është në linjë të njëjtë me VMRO DPMN, me politikat e tyre. I vetmi gabim që në atë periudhë fliteshte, ose e vetmja mungesë të balansuesi ishte keq përdorimi që bëhet me grafën etnike. Se disa Maqedon shkruhen si shqiptar, disa shumë pak shqiptar si Maqedon, që në fundit është edhe një drejt kushtetuese që kush don si don të. Dakor, po është manipulim. Jo, është manipulim. Jo, është qartë që ata e bëjnë për të plotësuar një moment për të punësuar. Domethënë, si ta them, është një manipulim. Pajtohu. Edhe shife logjikën tani. E vetmja mangësi e balansuesit e gjetën këtë punën e këtij manipulimit etnik. A e mbron ligji? E mbron nga ky manipulim? Asnjë nen i ligjit nuk parashef një mbrojtje nga ky manipulim. Do me thënë, atë për cilën e sulmuan balansuesin nuk e zgjidhen ligji. Përkundrazi, ligji e disfavorizon mënyrë të tmerrshme përfaqësimin e drejtë. Ky ligj është i njëjtë me ligjin e viteve 70-ta, 80-ta, kur shqiptarët e kishin të ndaluar të jenë punësuar në administratën shtetërore. Edhe shifni për shembull se çfarë masash merren. Balansuesi e kishte obligim, çdo institucion parashifte obligim që në çdo konkurs, çdo shpallje të shifet grafa etnike. Këtu absolutisht ajo nuk është e rëndësishme. Shifet meritokracia, edhe vlerësimi i komisioneve të ndryshme, që kështu ka qenë edhe viteve 80 dhe ne dim pasojat se si ka qenë përfaqësimi i drejtë atje. E qartë. Prandaj, jo që nuk ka mekanizma mbrojtës për përfaqësimin e drejtë. Përkundrazi. Po. Kjo është e sqaruar, domethënë disa herë kemi thënë, por ju thoni që në asnjë mënyrë nuk duhet të sillet ky ligj, nuk duhet të lejohet. Por nëse sillet, dëgjoj. Më mirë do ishte të shkruhet se me një nen ligj ndalohet punësimi i shqiptarëve në administratë. Edhe në atë rast vleni do dilte do lavdrohesh se kemi sjellë në ligj, se nuk e kuptojnë ato, nuk hin të analizojnë përmbajtjen e ligjit. Besoj absolutisht se shumë pak njerëz ose as pak nuk kanë hyrë të vleni të analizojnë se çfarë përmban ligji. Prandaj kjo nuk guxon të ndodhë, Nazim. Kjo do ishte një tmerr për marrëveshjen e Ohrit. Kjo do ishte një sulm i shtyllës kryesore të marrëveshjes së Ohrit. Prap do ta bëj pyetjen. Nëse kalon ligji, sepse unë nuk jam dakord që të abstrahohet mundësia e pushtetit, fuqia e votës që të ndodh, sepse ajo mund të ndodh. Çfarë do ndodh atëherë? Cili është reagimi? Kret pasojën ndoshta është ajo që ju e thoni. Por nëse miratohet? Nëse ky ligj miratohet, kjo do ishte fundi i marrëveshjes së Ohrit. Këtu, do me thënë, mund të shpallin të vdekur, marrëveshjen e Ohrit, edhe atëherë ne shqiptarët duhet të ulemi dhe të bisedojmë se çfarë në të ardhmen. Një marrëveshje që u arrit me luftë, për cilën kanë vdekur shumë njerëz, sot po zhbëhet me ndihmesën e një partie shqiptare në pushtet. A mos ndoshta kjo është dëshira të krijohet një mundësi për një marrëveshje të re? Po nuk besoj se këtë e dëshiron partneri më i madh qeveri VMRO DPMN. Ato duan shtetin ta kthejnë si viteve 80-ta, 90-ta ku shqiptarët ishin të marginalizuar komplet. Po një marrëveshje e re mund t'ia krijojë këtë mundësi, fjala vjen. Po një marrëveshje e re, Nazim, dihet se si arrihet. Marrëveshja e Ohrit ka qenë pasojë që ndali konfliktin e vitit 2001. Edhe ka qenë një kompromis, nuk thot askush se ka qenë ideale, se ka definuar gjithçka në këtë shtet. Ka qenë një kornizë bastës së cilës, në frymën e së cilës duhet të zhvillohen të gjitha, duhet të sillen të gjitha ligjet. Edhe sot po ndodhet kundra, kemi një regres në çdo fushë. Edhe kjo do shtronte një pikpyetje shumë të madhe te shoqëria jonë. Nëse ato e aprobojnë marrëveshjen e Ohrit, atëherë do të ulemi dhe të shohim se çfarë do jetë e ardhmja, se nuk mund ne të pranojmë të jemi të marginalizuar në një shtet. Prandaj
ka dyshime serioze se edhe puna e integrimit evropian Nazim bëhet për këtë shkak, se po ne u antarësuam Bashkimin Evropian, këto ligje nuk do mund të kalojnë. Këto ndodhi nuk do jenë normale me një shtet të Bashkimit Evropian. Prandaj është shumë e dyshimt puna se pse bllokohet integrimi në Bashkimin Evropian. Edhe dy pyetje kam në fund të kësaj bisede, se sigurisht në një bisedë nuk mund t'i ezaurojmë të gjitha, me siguri do të kemi përsëri këtu pjesë, por me kënaqësi. Nuk mundet mos ta bëj pyetjen që pse BDI-a në gjithë këto vite që ishte në pushtet nuk i krijoi mekanizmat që mos vinte në këtë situatë, që mos krijoheshin hapësira për interpretime, për keq interpretime, për gjithçka ndoshta ja që ju e thoni. Kjo është një fjali që ju thuhet vazhdimisht. Pse për gjithë këto vite BDI-a nuk i krijoi, nuk i mbylli një herë për gjithmonë këto çështje? Jo, Nazim, sa shpjegimi thjesht është për këtë punë. Gjithë ky narrativ bëhet sikur BDI-a ka qenë përpilues dhe miratues i gjitha ligjeve edhe gjithë shkajën të shtet. Ne kemi qenë gjithmonë një partner më i vogël, ne nuk kemi patur 61 deputet që të sjellim ligjet ashtu siç duam ne. Hipotetikisht, kur një shumicë ka mbi 61 deputet, mund të abrogojë çdo ligj. Nëse ka 81 deputet, 80 deputet, mund të abrogojë edhe kushtetutën, mund t'i bëjë ndryshimet kushtetuese Nazim. Prandaj marrëveshja e Ohrit e tregon frymën në të cilën dy bashkësitë më të mëdha etnike duhet jetojnë. Po prishet ajo frymë sot. Ne gjitha ligjet, gjitha të arriturat mund me një situatë hipotetike ndryshohen edhe të shkojnë mbrapa, të kthehen ashtu siç kanë qenë para luftës së vitit 2001. Kështu që nuk duhet kjo çështje as edhe të diskutohet, se çdo ligj mund ta ndryshosh. Me 61 deputet mund ta ndryshosh. Kto i kanë më shumë se 61 sot. Prandaj ne kur e ngrejmë alarmin se është prishur fryma e marrëveshjes së Ohrit, është prishur demokracia konsenzuale e cila është definuar marrëveshjen e Ohrit. Prandaj jemi të shqetësuar se cilët do jenë hapat e radhës edhe në çfarë drejtimi po merr zhvillimi i këtij shteti. Jo rastësisht kemi ngritur këto alarmet edhe në zgjedhjet parlamentare edhe më herët. Ka qenë një luftë, gjithmonë një luftë për çdo vendim, për çdo ligj, se nuk ka qenë lehtë. Prandaj nuk mund të thuhet se nuk i ka rregulluar BDI-a se sot po abrogohet. Ti mund të abrogosh çdo ligj, hipotetikisht. Pra, është absurde e diskutimit. Ju thoni që ata kanë fuqinë dhe pse ka bërë BDI-a, dakor, ja e bëjmë neve, po siç duket nuk e bëjnë. Në fund, nuk mundem mos ta pyes edhe këtë pyetje se ajo që ju akuzojnë është thonë që ju e bëni gjithë këtë opozitë, e bëni gjithë këtë reagim, i ngrini gjithë këto protesta vetëm për të ardhur në pushtet. A do të hyni në një qeverisje nëse VMRO-ja ju thot hajdani dhe e bëjmë qeverinë bashkë? Dëgjoj Nazim, ne në vitin 2024 i treguam parimet tona për një bashkëqeverisje. Do me thënë, integrimin në Bashkimin Evropian, do me thënë ndryshimet kushtetuese, marrëveshje përfaqësisht të mirë me Bullgarinë, marrëveshje e Prespës, edhe i treguam gjitha kushte tjera. Pa ato kushte, ne nuk mund të bëhemi pjesë e qeverisë. BDI asnjëherë nuk ka qenë jetër për pushtet. Ne kemi qenë pushtet për këto 20 e sa vite vetëm për shkak se na kanë votuar shqiptarët Nazim, nuk kemi qenë për shkak dëshirës së partnerëve të koalicionit që se ka do marrin. Dakor, përsëri absolutisht jo, me asnjë çmim, pa mos e respektuar, nëse nuk respektohen ato kriteret bazë të cilët ne kemi të njohura botërisht, edhe nuk kemi as ndërmend të lëvizim asnjë presje nga ajo që kemi thënë në vitin 2024 e përsërisim edhe sot. Pa ato parime bazë, ne pjesë e qeverisë nuk bëhemi. Ja ndryshe do ta bëj pyetjen, se flitet që mund të ketë edhe zgjidhje të parakoshme vitin tjetër, nëse ju fitoni te shqiptarët dhe fiton VMRO-ja te shqiptarët. Te Maqedonës. Po, më fal. Nëse ju fitoni te shqiptarët fituese. Nëse ju fitoni te shqiptarët dhe VMRO-ja te Maqedonasit, dhe ju nuk merreni vesh me VMRO-n, pra VMRO-ja nuk i pranon kërkesat e BDI-s, do të hyni në qeveri? Jo, kjo do shkaktojë një krizë jashtëzakonisht shumë të madhe, sepse nuk janë kërkesa që janë vetëm në dobi të shqiptarëve Nazim. Ne gjithë popullata në rregull, po prap ju a do të hyni në qeveri? Përgjigjja është jo. Jo, dakor. Përgjigjja është jo. Prandaj doja t'ju shpjegoj se pasojat e këtyre veprimeve që janë anakrone, që janë në kundërshtim të plot me vlerat evropiane, nuk i ndjen vetëm shqiptarët,
i ndjen edhe popullata maqedonase. Edhe unë jam shumë i vetëdijshëm se dëmin më të madh strukturat nacionaliste me këtë politikë që janë duke bërë sot, ju a bëjnë maqedonasve dhe më pak shqiptarëve. Edhe kjo absolutisht se do ndihet. Shifni situatën ekonomike si e kemi sot në Zim. Shifni deficitin tregtar kam rrinë në 3.5 miliard euro. Shifni inflacionin në çfarë vlerash e kemi. Shifni në çdo aspekt, shifni krizën buxhetore që është duke u krijuar. Shifni borxhin publik në çfarë niveli ka kaluar 60% të bruto prodhimit vendor. Kjo është alarmante. Edhe kjo do filloj të ndihet, nuk mund që qytetarët të jenë absolutisht mos i përfillin këto situata dramatike që po ndodhin me shtetin tonë. Dakor, këtu do ta përmbyllim. Faleminderit që ishit pjesë zoti Rexhepi dhe besoj siç thash edhe më herët do t'ju kemi përsëri për çështje të tjera. Me kënaqësi, edhe unë ju falenderoj për ftesën. Një emision nuk mund t'i trajtoj shumë çështje, po them se ato të aktualitetit dhe sigurisht se çfarë ka interes opinioni pak në këtyre ditëve i adresuam, kështu që faleminderit. Të dashur ndjekës, këtu do të përmbyllim këtë podcast, do të vim sërish me ju pas disa ditësh, deri atëherë, mirupafshim.